Përshëndetje gjithve, jam sot për para jush për të prezentuar një tjetër mism të rëndësishme të qeverisë shqiptare. Sot njoftojmë zyrtarisht çeljen e konkursit ndërkombëtar për logon, sloganin dhe strategjinë e re për të promovuar Shqipërinë. Nisma e iniciuar nga tre ministri, ajo e zhvillimit urban dhe turizmit, Ministria e Zhvillimit Ekonomik Tregtisë dhe Sipërmarrjes dhe Ministria e Punëve të Jashtme, tjetri mbështetjen e Kryeministrit dhe të gjithë qeverisë. Konkursi që ne shpallim sot për brandimin e Shqipërisë synon të promovoj imazhin e ri të vendit tonë. Është një nism madhore për të promovuar identitetin e Shqipërisë në tregun botëror. Kjo nism është konceptuar si një projekt i cili do të ndryshoj rënjësisht imazhin e vendit në mënyrë tjetër që reflekton energjinë dhe vitalitetin e popullit ton, potencialin e madh për zhvillim, traditën e mikpritjes, kulturën e pasur dhe trashëgiminë e jashtëzakonshme historike, vendet dhe peisazhet e mrekullueshme. Kjo nism lindi natyrshëm, si një nevojë për t'ju përshtatur realitetit për pjekjeve të qeverisë shqiptare për të rritur numrin e turistëve të huaj sidomos, por edhe për të rritur investimet e huaja në vend. Ne synojmë të lançojmë një imazh të ri të Shqipërisë dhe të potencialit të saj turistik, një port hyrëse për investimet e huaja në rajonin e Ballkanit, një Shqipëri faktor stabiliteti, sigurie dhe paqe në rajon, për një Shqipëri europiane, një Shqipëri të gjeneratës tjetër. Ftojmë të gjithë të interesuarit, kompani ose individ, vendas apo të huaj, të paraqesin propozimet e tyre për logon, sloganin dhe strategjin e promovimit të Shqipërisë në tregun ndërkombëtar. Të gjitha propozimet e dorëzuara do të vlerësohen nga një juri ndërkombëtare e përbërë nga personalitete, ekspert, njohës të fushës dhe miq të Shqipërisë. Aplikimi do të kryhet përmes faqes online nextgenerationalbania.info, ku do të shpjegohen në detaje hapat e procesit. Konkursi ndërkombëtar do të zhvillohet në dy faza. Në fazën e parë, kompanitë do të paraqesin konceptin e tyre për logon, sloganin dhe një draft projekt deri në fund të muajit prill. Juria ndërkombëtare më pas do të përzgjedh 5 propozimet më të mira. Në fazën e dytë, 5 kompanitë më të mira të përzgjedhura nga juria do të paraqesin propozimet e tyre dhe paketën e plotë në datën 16 maj në një aktivitet të hapur për media dhe publikun, ku do të ndiqen drejt për drejt prezantimet e përzgjedhura. Përzgjedhja e logos dhe e sloganit të Shqipërisë përmes një mesazhi që na përfaqëson, një logo që shpreh identitetin ton dhe përmes një strategjie të qartë që do të na bëjë më të lehtë rrugën për një promovim më të mirë të potencialeve tona turistike, mundësitë e pafundme për investime, potencialin intelektual dhe identitetin ton kombëtar. Faleminderit.